Përshëndetje miq. Mirëseerdhët në kanalin tim në YouTube Pasion Kuzhine. Në ditën e sotme do përgatisim një drek të shpejtë dhe tepër të shijshme. Si gjithmonë, të gjitha gatimet fillojnë nga qepa. Tu kam një qep mesatare, e presim në kubik të vegjël. E vendosim qepën në tenxhere. I shtojmë 50 ml vaj. Natyrisht vaj ulliri dhe e vendosim në zjarr. Qepa u bë transparente, shtojmë pak kripë. Shtojmë 250 g mish të grirë. Mishi ndryshoi ngjyrë, në këtë moment shtojmë spinaqin. I vendosim kapakun për 5 minuta, në këtë moment spinaqi bie edhe nga volumi. Spinaqi ra nga volumi. Shtojmë 2 lugë gjelle me salc. Shtojmë 1 filxhan çaj me makarona risoni. Të si jemi mësuar ti quajmë ndryshe, makarona tel. Shtojmë 2 filxhan çaj me ujë. E regulloj me krip. Gati një lukë çaj me krip. Shtojmë pak nenexhik të thatë. E përzijmë dhe e lëmë të zijmë për 7-8 minuta. Në fund fare shtojmë 2-3 lukë gjelle me gjizë. Tim dhe pak piper të zi. I largojmë nga zjarri. Gjellën e përgatitur e vendosim në tavë. Tim sipër nga një vezë. Shtuam 5 vezë sipër. Shtojmë pak krip mbi vezët. Shumë pak vaj ulliri, sigurisht sipër vezëve. Pak fare djath të grirë kaçkavall. Sa të marrin atë koren e kuqe. Natyrisht lëshon edhe shije. Dhe tava është gati për në furrë, vetëm 10 minuta në 200 gradë, e vendosim në furrë. E lam tavën të piqej vetëm 10 minuta dhe gjendja e tavës është kjo, është një vakti plot, është i pasur me vitamina, proteina dhe karbohidrate. Seta jonë përfundon, faleminderit që më ndiqni.